Jemi në jug dhe do të mbetemi në jug për një takim ose mëngjes me të vërtetë ndryshe dhe interesant, do thoja unë. Tani, të ka shijuar shumë mëngjesi apo të shijoj shumë bashkëbisedimi me personazhin që do të vi tani në pushime on top? Në fakt më shijuan të dyja, sepse Laila Përnaska është një zonjë kaq elegante saqë asaj me të vërtetë që shkonte për shtat një bisedë ashtu, në mëngjes elegant me një atmosferë bregdeti ku biseduam për shumë çka, jo vetëm për karrierën e saj, por edhe për atë si nën, edhe për atë si supermarkete, dhe shumë detaje të tjera, duke dhënë kështu edhe mesazhe për gjitha zonjat që do të kenë kënaqësinë për ta ndjekur si bisedë. Dhe jo vetëm kjo, po duhet thënë që gjithmonë e kemi parë Lailën, megjithëse në komunikim ajo është shumë e këndshme, edhe as pak burokratike, nuk e kemi parë asnjëherë në këto mjedise të pushimeve apo duke ngrënë një mëngjes siç ke bërë ti. Interesante, jam kurios të di se si ka shkuar. E ndjekim. Një mëngjes elegant me Laila Përnaska. Ne jemi në plazhin Edhermiu dhe ty të gjerëm duke pushuar. E ku ka më bukur sa të kemi një bisedë teksa konsumojmë dhe mëngjesin. Mirë mëngjes njërë, Laila. Mirë mëngjes dhe mirë se u takuam. Edhe në plazh. Edhe në plazh, se jo. Ti në fakt prej shumë vitesh zgjedh jugun si destinacionin tënd të pushimeve. Pse jugun? Dhe pastaj do më thuash dhe pse Edhermiu konkretisht. Po sepse unë mendoj se në përgjithësi për ne shqiptarët bregdeti jonë është ende i pa eksploruar. Ne kemi pasur një tendencë shumë fort kur u krijuan mundësi për të pushuar dhe jashtë, flas për periudhën mbas viteve 90. Që të shkonin provonim atë gjën e panjohur për ne. Donim patjetër të gjenim një mundësi për të pushuar jashtë Shqipërisë. Kudo që të ishte, në Turqinë e kemi bërë te lef, Greqinë te lef, Maqedoninë po ashtu, Kroacinë. Do të them nuk është se nuk i kemi shkelur, mendoj se janë shumë nga shqiptarët që kanë bërë dhe vazhdojnë të bëjnë këto zgjedhje. Por unë personalisht që nga hera e parë që i bie tamam para 7 vitesh, që kam marrë dhe kam bërë një pushim një javor në Drimaves, unë jam mrekulluar me bukurinë e natyrës, deti është fantastik, me aqë sa kam pasur unë mundësi të vizitoj plazhe, vështirë ta krahasoj detin tonë të kësaj zone sidomos, po më përti si jonë me vëndet tjera, dhe gjithashtu edhe virgjëria e zonës, me shumë pak ndërhyrje, me shumë pak betonra. Është një ndër pikat e forta që e bën tërheqëse edhe për turistat e huaj. Ata priren që të vinë për këtë fakt. Patjetër. Në udhëtimet të tua, qoftë edhe ato vendet ku ti ke qenë, ka një vend që t'ka lënë një mbres disime të veçante dhe jashtë Shqipërisë, flas? Atëherë, në udhëtimet e mia, jo thjesht me pushime, po nga që kam udhëtuar shumë dhe për arsye pune, nga gjithë karriera ime me fushat e ndryshme që jam marr, kam pasur mundësinë të kombinoj, domethënë punën me pushimin, me turizmin dhe kështu me radhë, dhe vend që është i papërsëritshëm është India. Bombay, që sot njëhet me emrin Mumbai. Çfarë të pëlqeu aty veçmas? Aty më pëlqeu, domethënë veçantia e atij vendi, veçantia e njerëzve, sjellja e njerëzve, kultura e mikpritjes për vizitorët, për mysafirët, për tuajt. Ndërkohë me këtë pëlqen të udhëtosh më shpesh, me kë e shijon udhtim? E shijoj me tim bir në veçanti, por dhe mënyra se si unë kam organizuar jetën time, kemi udhëtuar shpesher në grup si familje, ne kemi jetuar për shumë kohë në një familje të madhe, me prindrit e mi, me tim vllaz, ne dy fëmijë jemi,
edhe imbir është rritur në këtë lloj mjedisi. Ne shpeshherë dhe pushimet e kemi bërë në këtë grup familjar dhe edhe me gjërë se kaq, me xhaxhallar, me tezet, jemi organizuar her pas here që edhe në pushime të zhvendosemi në grupe të mëdhaja. Dhe është më bukur në fakt kur pushimet i bën ashtu. Është shumë më bukur. Dhe me shoqërinë më shumë kam lënë fundjavat. Me gocat. Mjaftueshemi kanë. Me gocat. Kur fuqemi grupi, bëhemi shumë goca. Kur dilni, bëhemi goca dhe më e bukur është ajo që kupton Ori në kalimin e viteve është që edhe shoqëria seleksionohet. Dhe koha është një seleksionus shumë i fort i shoqërive, i miqësive, por ajo që nuk ndryshon është shoqëria e hershme, do më thënë shoqëria e gjimnazit. Misit e vjetra. Bravo. Ka patur hyrje dalje të shpeshta në shoqërinë tënde, apo ke qenë në konservatore në këtë drejtim? Se ka njerëz që misohen shpejt, krijojnë shoqëria të shpejta. Kjo është e vërtetë, kjo varet nga natyra e njeriu. Por me natyrën time të hapur, fleksibël, pa komplekse, unë i kam dhënë akses, jap gjithmonë akses të rres. Ne si qenie njerëzore jemi qenie nevolim, dhe brenda vetes jemi qenie nevolim, edhe në raport me të tjerët jemi qenie nevolim. A beson ti shpejt? Po besoj. Po mendoj në kalimin e viteve mendoj se duhet bërë më shumë kujdes. Ke kjo raporti, duhet i masëshit më shumë gjëra. Me gjithatë, në kontekstin ku të kanë gjetur për pushime, ku në fakt të shoqëron ai me cilin the që të pëlqen të udhëtosh më së shumti, po. Që është djali, si po ja kalon dhe pse me djalin në dërmi? Jeni kaq miq që i lë edhe hapësira që ai ta shijojë dërmiun si ri? Si prind jam përpjekur të ushqej një kulturë dhe të kultivoj një kulturë ke vetja ime për të bërë rolin e prindit që unë mendoj që është efikas. Por edhe ke imbirë së mos në periudhën e adoleshensës që unë e kisha vërtet shumë merak. Besoj se çdo prind e ditë do të thotë kesh fëmin moshën adoleshensës, shumë delikate, shumë problematike, do shumë kujdes. Dhe aty kam investuar shumë më tepër për të ngritur një marrëdhënie sa më miqësore. Dhe në këtë kontekst, unë mendoj se është mirë pritur dhe nga ana timbiri, kjo lloj marrëdhënie, dhe është kultivuar natyrshëm në ecurinë e viteve. Ka pas dhe momente tilla, Ori, kur ishte për shumë vit parë, vit dytë gjimnaz. Meraku ishte më i madh. Ishte më i madh, unë mendoja që mos i ushtroja një tutel të dukshme, por shumë me lezet, me spont. Po që është shumë e vështirë të realizosh. Shumë e vështirë me taktika të ndryshme, por kishte momente që shpërthente, thoshte sa të bëhem 18 vjeç. Ta shohësh. Mirë, këtë këngë ne kemi kënduar të gjithë. Ta shohësh, do ikë. Kështu thonim. I përkonte ajo kohë edhe me unë e angazhuar maksimalisht në politikë, edhe sëmos në asamblen parlamentare në Këshillin e Evropës, ne luftonin fort për pavarësinë e Kosovës. Dhe i përkonte në atë periudhë. Ka qenë ai moment. Po i thosha, unë ti dhe Kosova për i herë do e fitonë pavarësinë të rinqe. Mirë, shiko, këtë batut, ka ishtë të bukur edhe aktuale, nuk e kanë mundësin të gjithë të rritë edhe adoleshen të atë dëgjojnë. Do me thënë të krahasohen me pavarësinë në jetë, me pavarësinë në një shteti. Ishte periudha shumë intensive që gjeja të njëjtat kërkesa dhe në shtëpi dhe jashtë shtëpia isha non-stop e angazhuar me atë lloj. Po mirë, fakti që jeni bashkë në pushime, që ndroni bashkë, në fakt tek se ju shëh bashkë duket edhe atmosfera e mirë dhe miqësia që keni, raporti mirë që keni. Si e mendon ti këtë marrëdhënie dhe sot këto kohën që i dedikon? Si një farë edhe shpërblimi për mungesën që mund të kesh patur në kohëra më impenjative të karrierës tënde? Kjo është e vërtetë, sepse karriera për KDO, po dhe për femrat në terrenin shqiptar është shumë sfidë, sidomos ku politikë. Absolutisht po. Politika të merr shumë kohë, të merr shumë energji, aq më tepër kur je përkushtuar ta bësh me vërtet politikën dhe unë jam përpjekur ta trajtoj si profesion dhe kam investuar shumë. Kam deficite edhe në jetën time private, e detyruar nga rrethanat e kohës, duke ju përkushtuar.
aty profesioni që sigurisht e kam zgjedhur me dëshirën time, për aq kohë sa e kam ushtruar aktivisht, por nga ana tjetër është edhe deficiti ndaj të tjerëve, domethënë edhe ndaj familjes time, edhe ndaj timbiri, ndjej keqardhje për situatat caktuara që s'kam qenë dot e pranishme në state të ndryshme të jetës ti. Ndoshta po ta rizgjidhja diçka mund të kishe bërë ndryshe. Do ta kisha bërë ndryshe, nëse do kisha mundësi të kthehesha mbrapa në kohë dhe mundohem në maksimum që këto lloj deficitesh t'i kompensoj në mënyra nga më të ndryshme, edhe në marrëdhënien e përditshme, edhe në marrëdhënien e punës, edhe në kohën e pushimit. Tek pëlqimet e kota ti ndërhyn ndonjë çik? Kur pyet? Vetëm kur të pyet. Kur pyet? Për ndryshe? Pa pyet. Jo, mami është e urtë, e qetë. Nuk i fut. Ato. Shumë mirë. Duart ku duart. Duhet respektuar hapësira apo jo? Aq vetëm në këtë moshë që patjetër që janë marrëdhëniet edhe të dashurisë, marrëdhëniet e njofjeve, marrëdhëniet e një misie shumë të rafinuar, ju të besoj duhet jeni të gjithë edhe të lirë, po dhe të zotë që të zgjidhni marrëdhënien e duhur, të zgjidhni partnerët e duhur. A ka të duhur? A, mirë, tashi, kjo është tjetër. Kjo është pak e vështirë. Është shumë e vështirë. Domethënë, kësaj nuk i vijnë dot kritere fikse, por pikat kuqe. Pikat kuqe po. Domethënë, ku të qëndrosh larg? Bravo. Ke marrë një libër me vete tani që jeni në ndryrim? Kam libra me vete. Ke disa domethënë? Kam disa. Fakti është që në këtë stat jetës që jam shkëputur gjithmonë më shumë nga romanca. Dhe jam duke eksploruar më thellë fusha të reja. Do më thënë fushën e marketimit, fushën e fitë marit. Këtu që ledzan. Bravo, uar jo, jam shumë. Edhe në që kushim, po, pa. Se unë jam kurioze shumë, si natyre dhe të zëmbaja e gjatë. Po, shumë elegante është, e këndshme është. Kështë si të shkon të për shtatë. Do të shijoj. Dhe ndërkohë që ti e shijon ushqimin, unë po mendoj, ndoshta mund të ketë ndonjë varg që të thret në ndjesi ose në kujtime tek sa je kështu buzdetit, në perëndime të bukura. Edhe ka varg sepse deti ka romancën brenda, ka shumë kujtime, ka nostalgjinë. Patjetër që kujtimet i kemi pafund, po nuk harrohen asnjëherë, nuk fshihen kujtimet e rinisë, kujtimet e ka varg që për to që të vinë ndërmend. Një nga këngët që ne këndonim në grup dhe me shoqëri në det ka qenë, do të them, vargje që u bë dhe këngë, Deto deti kaltër det, zëmërën time ma dëgjo, iso mban ju o valë për dashurin dhe mra këndonë. Dhe kjo është, pastaj është të bërë dhe këngë dhe ne këndonim kudo. Kështu që edhe këto pjesë të asaj kohë mbeten të pashlyeshme. Të pashlyeshme dhe me që se nga bërë nostalgjikë, unë them ta bëjmë një gjiro bashkë në pedonale dhe të më tregosh pak edhe si e mban mend ti edhe si është sot. Mirë, ta shohim pak për Donalën tani. Edhe nuk e di si këti kujtimet nga atë herë sot. Shumë çka ka ndryshuar? Shumë çka ka ndryshuar, kjo zonë ka qenë komplet, do më thënë e pa investuar. Gjithë kjo linje bregdetit e pa investuar. Madje saroj dot në periudhën e para 4-5 viteve që një nga panikët që kishe kur vije në këtë zonë, e ndrimave që i hiqin dritat. Po, e vërtet, deri vonë. Dhe kjo ishte... Ose s'kishte tension, po kishte drita, zhvlende. Tension shumë ullët, jo, s'punoshin gjërat. Do me thëmë, ka qenë një problem real. Dhe kështu të kësa etim, me detin në sfond, një grua si ti që ka patur disa role në jetë, ka patur një karrierë fort,
sot vijon të punoj, administratorin biznesin të ndë. Qëfar do t'i thuj e gjitha vajzave dhe grave që në ndjekin? Edhe për atës e si ti e shes sot gruan të pozicionuar? Kjo është e vërtet. Unë kam besuar gjithmonë ke roli femrës. Jo vetëm familje, po po flasim për shoqërinë, kudo. Kudo. Dhe kam investuar shumë, kam qenë një nga liderët e lëvizjes gruas. Dhe unë kam besuar fort ke kjo gjë dhe kam investuar shumë dhe nga koha e dhe puna ime. Ka goxha deficienca, sepse në qoftë se është rritur realisht sasia e përfaqësimit, unë në njohuritë e mia gjykoj se ka rënë cilësia dhe ka një nevoj emergjente për cilësi. Dhe kjo jo për mungesat, kapaciteteve, ose për fajnë e femrave shqiptare. Sepse femra është zhvilluar në? Absolutisht po, është shumë e zhvilluar, është e mirë edukuar, ka një rol... Por thua nuk ka hapësira që duhet këtë? Unë mendoj se kanë kryuar këtë lojtë deformimi kuretarët e partive politike. E ke direkt e mata? Po. Sepse që ku ndryshuan sistemin në 2008-ën, ndryshim cilin e kam votuar dhe unë, për cilin sot ndihem keq, sepse u provua në disa raunde zgjedhore që është një sistem shumë problematik dhe shumë deficitar, në përmjet të sistemi kanë kryuar modelin femror që nuk i përgjigjet as pak të realitetit të vetë vlerave dhe kapaciteteve që kanë femrat shqiptare. Nuk përfaqësohen. Absolutisht, është një model jo përfaqësues, është një model i preferuar nga kryetarët e partive për femrat marioneta, në një term quhen edhe Barbie dolls, këto lloj femra, dhe që janë tejet larg modelit të real të femrës shqiptare. Lerave që ajo bardhë dhe përfajtëson, kapaciteteve që ajo ka, duhet luftojmë më tepër për mesajet tona jo duke shërbyer partive, në asë mënyrë nuk duhet bëjmë të zjedhje për të shërbyer interesave të partive, por duhet punojmë fort, që të gjejmë aftësira për të shërbyer interesave tona, të kontingentit femror dhe jo vetëm, gjithë shoqërisë, edhe brezit të ri, fëmijëve tanë. Më bukur se kaq, nuk do ta kisha një mbyllje. Më bëhet shumë qefi. Laila, unë të falenderoj shumë që edhe më dhe mundësin, po, ti kapnim të gjitha, i prekëm nga pak edhe shijuam të dyja. Do të lëtani të shkosh të djali, e të vijosh pushime dhe tuaj qetë. Apo s'kemi dalë kësot, të shytemi qik më shumë. Mund të shijosh detin, tani falenderoj shumë. Falenderoj dhe ju, vazhdim të mbarë, hajde, shkojmë atë. Edhe pun të mbarë. Jeni ekip fantastik, që dhe punoni kur tjerët pushojnë.